Ndryshe. Pra jeni takuar tek festa e Loredanës. Jeni takuar, jeni përshëndetur, keni folur apo thjesht keni dhënë dorën edhe kaq ishte? Jo, shkova unë enka sepse pash që se që bërsa veprimi u griste fotografitë e mia, është bërsi nata e kristalit. Ka grisë fotografinë e Laertit. Si trakte diku e ke bërë. Po, e vëllai. Sa kam parë në atë moment. Unë të mërzitem, jo, më pse të mërzitem, ama të keq. Ti dëgjoj, në moment që ajo gris, ky ngjitet më shumë. Pikërisht, faleminderit Salsa. Edhe më pëlqen fjala ngjitet, se është dhe kështu. Po, është dakor. Edhe shkove i dhe dorën edhe? Po jo, patjetër, duke kaluar, e pash aty, i dhash dorën, i thash, do më hapësh dorën si e. Këtë herë të Aziatit. Po, tha, ka përshtypjen që e luan dhe ajo këtë pjesë. Ka qejf të gricet, po kuptimin e mirë të fjalës. E më mirë. Po e bën atë bën kështu. Ndoshta. Nëse në intervistat të mëparshme ose kur hyri Jonida në shtëpinë e Big Brother që të intervistoi edhe që the këtë pëlqimin, tani ka më apo s'ka më fare? Jo, kam mbaruar gjë. Ato që u than ato 2-3 ditë që ishte nominimi kok me kok është. Nuk ka mos përputhje karakteri dhe po, në qoftë se ti do ta kishe njohur jashtë Valbonën, do kishe pas në një flirt me të në gjë apo fare. Pa, nuk e di, me kamendësime nuk mund të përgjigjem. Se di. Atë gjë nuk e di. Sepse kam një pyetje këtu që them. Si natyrë. Do na thuash 3 cilësi femrash që ty të shtrin tokë, që nuk i përballon dot. Edhe ti marrosesh. Këto inteligjencën këto mos ta se. Jo, mos tani do më lësh. Jo, më heq këto inteligjencë. Ja po ta them. Besnikaria. Këtu në Top Albania. Në Top Albania Radio unë e kam bërë një deklaratë, domethënë dikur para se të hyja në Big. Duhet duhet jetë një femër jashtëzakonisht e fortë dhe e pavarur, që unë të kem qëllim se si do e mposht atë sfidën ndaj saj. E sheh kështu si konkurrente, si gar, si. Jo, duhet ketë cilësinë që të mos ta vari kur ty. Kështu. Jo, duhet ketë cilësinë që të lëj domethënë të merret fryma. Të ndaloj fryma. E kupton, kur e shef? Me këtë dim gjithë. Mirë, do ta specifikoj. Ta saktësojmë, po. 3 cilësi fizike që ti ngelin syt edhe mendja. Atëre, cilësitë fizike janë disi e gjatë, gjatësia e trupit. Diku aty te 1.69 për shembull. 1.70 po. 69 është më bukur. 1.69 se pak më shkurt se ti do të thënë. 1.69 po. Të ketë lozur volejboll ose të jetë marrë me not, që do thotë të ketë zhvillim këtu. Okej. Shpatull gjër? E gjër jo, po shpatull, po e kuptova? Po, se ke një mundësi aty. Po? Të kapesh. Ke ku të kapesh. Po, dhe të gërshetoj çeltërsinë fëminore me joshjen e një femre me shumë përvojë. Bukur e tha. Bukur e the, më pëlqeu se mora vesh se çastili pëlqen më shumë. Mbas kapjes. Po për shembull nuk shef ti gjoksin e femrë për shembull? Jo, nuk e. Jo, është janë syt, janë vetëm syt. Mirë, i shoh, po syt. Në fillim janë syt. Janë syt dhe buzëqeshja. Syt dhe buzëqeshja. Si. Jo, po mendoja mos. Nuk po bie shi, kështu që mos e vazhdo. Po mendoja Valbona e gjatë. E mban veten ti që un jam djalë seksi, e thua vetes tënde? Jo, vash. Po pse jo? Ma thon të tjerët. Po pse realisht djali je ti shumë djalë. Femra ta thon. Po. Zakonisht. Unë ja thash, zërin e ka shumë seksi. Po, prandaj mua zakonisht më marrin telefon dhe duan që tu flas. Do të them se bëj kot të mirë ta Salsano, po marr një emision, po. Jo, unë në jetën time kam eksperienca të shumta. Para apo pas martesës? Para martesës. Okej. Jo, sigurisht para martesës. Daksi. Edhe nuk kam turp ta them të ose frikë. Dhe kam një rast në jetë që dikush më propozoi dhe unë nuk i pranova. Mos. Dhe për shumë kohë në radhë ajo më vinte mbrapa, më futi shoqet e veta, çfarë më bëri që unë të isha lidhur me të. Po, ku do me dal tash? Ka ndodhur ty që të propozoj femrat para apo pas bigut? Oferta. Jo, sepse zakonisht ajo që po, ose për një gotë verë, po. Për një natë seksi, one night stand. Jo. Propozime të tilla nuk kam unë. Po, shiko, mund të tregoj një ngjarje, për shembull 15 vjeç kam bërë rolin tim të parë në teatr, pa dijenin time, s'dija se ç'bëja. Po qelloi thanë që e bëra mirë. Jo koshien, domethënë. Po patjetër, komplet i pandërgjeshëm, 15 vjeç do luash. Po regjizori thon mami Laj që më moroj. Shkoi mirë kur i pëlqeu. Ne deri në atë pikë unë doja të besha futbollist, luaja futboll. Kur vajta në shkollë të nesërme në gjimnaz,
pash dy vajza para derës klasë time dhe dëgjoj këtë dialog. Unë e pash e para, tjetra I thoshte unë I fola e para. Dhe kur pash dy vajza domun po diskutonin, po ziheshin për mua, thash është mish dhe jesh aktor, sesa futbollist. Po fak e për gabim. Sot do ishte trajner futbolli do kishte 9 milionë euro. Prap janë këto vendimet e gabuara që merr në jetë. Që dëgjon zemrën dhe mendjen. Ola, të lutem tregoj sinqert edhe më thuaj çfarë tha mami jot zonja Reveka për Valbonën. A përgjigjen që I tha Ledionit kur I tha ta sjellë Valbonën aty, I tha Valbonën dhe 100 të tjera. Po. Dëgjoj, a mund ta marrim mamin telefon vetëm 2 pyetje ti bësh. Ti bësh vetëm ti unë do flas, vetëm 2 pyetje. Jo, ti pse vetëm po më bëj. Merë, s'ka problem. Merë se ti e ke numrin. Duhet ta marrun patjetër. Dakor, më marrun. Jo, ja japim numrin skerdit edhe e merr ai aty. Me numrin skerdit. Po mos nuk e hap Reveka. Mos nuk e hap. Shiko, po e mori një skerdi, nuk do hapi. Po e mora unë, do thotë Laerti urdhro. Kupton tani. Mirë, dakor. Po më merre, me loudspeaker pendose telefonin këtu. Thuaj që je live që mos aty mbaj. Kështu, mos filloj të më shaj. Kështu ti çfarë thot ndonjë gjë? Laert, shiko kështu. Moja kështu e kam lënë, urdhro. Drejt kështu. Okej. Drejt. Kështu. Aty, perfekt. Shumë mirë. Mirë e kam. Edhe këtu mbaj, mirë e kishe. Ti. Urdhro. E shikon, se dëgjon. Se dëgjon. Mama ta sier nuk e hapën herën e parë. Ela mama, dëgjoj, jemi live në emision, kujdes çdo thuash mama, vetëm mos më shaj, të lutem, mos më shaj. Se doni të të Mami Reveka, je live në ndryshe Top Albania Radio. Më dëgjon? Iku. Ja të mbyll televizorin se është zhurma e televizorit. Mirë s'ka gjë, ti përgjigje mama. Si po vjen zgjedhjet? Si po vjen zgjedhjet thot mama? Për bukuri. Bravo, shikon, po është me shokët e vjetër, normale. Zonja Reveka votove, besoj, votove. Deri vjetër unë erdha këtu, jo vetëm thjesht për Big Brotherin, për Laertin, po erdha të votoj për shokët e mi. Tani, ke 2-3 pyetje të vogla, të shkurtra. Më dëgjon? Nuk ju dëgjova. Ka 3 pyetje të shkurtra mama, të vogla, thuaj. Po. E para, sa herë thua Laerti në shtëpi më sill grua nuse në shtëpi? Asnjëherë. Po pse nuk do ti ta shohësh Laertin, ku diun me një vajzë në krah, me një shoqe? Laertin unë e dua që të jetë me një bashkëshorte, të krijoj familje, të bëj fëmijë, por nuk ja imponoj unë. Ajo është e drejta vetëm e Laertit dhe asnjë njeriu tjetër. Dakor. Mirë, me çfarë cilësisht e do nusen ti? Si e do nusen? E do shqiptare, e do greke, e do si e do Laerti, po e do Laerti një herë unë do ta dua 100 herë. Bravo mama. Mirë, dakor, po në një cilësi të veçantë që ke qef ti ta ketë. Ajo. Jo, hiç fare. Dëgjoj. Edhe unë kur u martova dhe u dashurova me Iliën, me bashkëshortin tim, vjera ime nuk ishte asnjë kusht, domethënë ti isha e gjatë, ti isha 2 metro grua, ti isha e bukur, po për fat të mirë isha e bukur. O si qish zoti. Ti e yll dhe tani me mami. Ti e fantastik. Faleminderit shumë. Kështu që mendo para 54 vjetëve që jetova me Iliën, prindrit e tij nuk ishin asnjë lloj, domethënë, pikpjekja, ti thoshnin Iliës që është nga Delvina, që do ti atë mos e merr. Asnjëherë nuk I kanë thënë asnjë gjë. Kam kaluar jashtëzakonisht mirë, kështu që më bëj dhe mua shprehi. Nuk mund të imponoj Laertin dhe t'i them, po merre nga Korça. Le mikrofonin çiki. Çfarë këngë ke qef ti të transmetojmë për ty në Top Albania? Si? Çfarë këngë? Po. Do një këngë ta transmetojmë për ty. Të përshëndesim ty me një këngë? Po patjetër, atë që keni juve dëshirë. Jo, ti mama, thot një këngë që të pëlqen ty që ta vën tani Enkas për ty në Top Albania. Thuaj një këngë që të pëlqen ty. Po. Moj Delvina, moj Saranda. Moj Saranda, moj Delvina. Kush të prishim? Sa të kërkoj greke? Jo, moç. Jo. Zonja Reveka, çfarë ka qef Laerti kur gatuan ti? Çfarë han më shumë? Nuk ju dëgjoj. Çfarë haj më shumë unë mama thot, çfarë gjellë ka qef Laerti? Unë ty afër. Laerti dëgjoj, nuk ka shumë pretendime për gjeu se kështu I ka mësuar që kur ishin të vegjël. Po kur I bëj unë atë turlinë e mirë
me të gjitha zarzavatet, ose me mish pule, ose me mish, e kupton, është gjella më e preferuar e laertit, sepse unë nuk gatuaj shumë pikante, unë gatuaj shumë live, si të them, shumë kështu. Çfarë defekti, çfarë të keqe ka laerti që ti nuk ja rregullove dot gjithë jetën? Laerti ka një të keqe që e kam edhe unë. Është jashtëzakonisht i mirë, jashtëzakonisht i Sa e mirë është. Je shumë e mirë. Po dëgjoni. Është ai edhe shpirtin e tij e jep për të tjerët, për shokët, për çfarë do që ti kërkoj. Vetëm për Valbonën nuk e dha shpirtin. Po, për Valbonën nuk e dha shpirtin se nuk dinte Valbona ta manovronte laertin, se Valbona i bërtiste vetëm e shante. Po si mund t'i jipte shpirtin laerti? Urdhro. Ja, e morën përgjigjen, faleminderit shumë. Të duam mama, të duam. Valbona të përshëndet gjithsesi. Ju dua shumë, ju kam në zëmë. Të përshëndesim, të përqafojmë. Hajde, mirupafshim mama. Kjo është i bukur dhe të keni suksese edhe superioritet në vazhdimsi në programin tuaj, se keni një program të mrekullueshëm. Faleminderit shumë. Ja tash edhe gazit, unë e ndjek në Greqi programin si e keni ju të Seferliut, tu ato laerti. Mirë, dëgjoj mama, prit, dalo. Mami Rebeka, të lutem, a mund ta dëgjojmë edhe një herë sa ka pao laerti? Sagapao laerti. Ik mama. Sagapao, mami Rebeka. Faleminderit. Mirupafshim zëmra ime, mirupafshim. Të përshëndesim, shumë përqafime nga dhe futje në studio. Kemi ardhur. Edhe unë ju dua, ju përqafoj shumë. Po shumë mirë, mbyllë. Nuk mbaroj. Edhe ne mbyllim tani se ka publicitet. Ka publicitet.